Përshëndetje të nderuar shikues, mirëse po takohemi në emisionin e dytë të Zhoho. Fillimisht dua t'ju falenderoj të gjithë juve që ishit me ne javën e kaluar. Jam shumë e lumtur që qysh në emisionin e parë arritëm të jemi në syt e gjithë juve, pra kësht emisioni fisnik i Zhohot që t'je sa më afër jush. Unë jam shumë e lumtur që sonte të kemi një nga aktorët më të dashur të publikut shqiptar, por që sonte është në një intervistë krejtësisht ndryshe. Sonte është me neve Adnan Blako. Adnan, përshëndetje dhe mirë se erdha. Faleminderit shumë. Më pëlqej që tha emisioni dytë edhe jena në sytë të gjithve, për arsye se keni edhe sponsor Kubotin. S'kina qare pa ka në sytë të krejtve. I kështu që i vetëm emision me këtë sponsor që këshyret pak ma mirë. Dhe më thonë që këshyret ta më në detaje, kështu që do të me pas shumë kujdes se... Edhe pa njëra do me thonë i kemi zgjidhë në detaje. Kjo emision po, është i kuruar në detaje. Kurum thirë më pëlqej emërtimi i emisionit Zhoho. Do më thonë, këtu nuk ka me najtë musafiri flajt, këtu është i zhjum, do më thonë, jo mu që në kompo, kështu i zhjum. Saktësisht, po këtu kemi ty që mi zhjum dhe kemi shqiptarët e tjetë pri aty në zonës të ratis ku janë. Po, e vërtet është, kjo është emision pak me një natyrë pak më ndryshe, do të mundon aty përshtat në kësaj natyre dhe të bëjë të më në rolin kësaj natyre që mos t'ju qesë jashtë kornizave, edhe pse për më frimë diçka që të... A, era. E kemi era në të mbrata, shete. Ani, bërë kaka, mirë kaka. Mirë, Adnani, jam shumë lukët të kemë sonte, po jemi mësu me pa gjithmonë Adnani një komedian, mi ba gjithë me qesh, po mi jam të regu shqiptarve një anë tjetër që nuk je gjithmonë i busë qeshën. Po, dhe kjo është kozmetik, apëtën, jemi në po të keshë, kështë për mrena flok, flok të dollë, apëtën. Jo, është knatësi shumë e madhe kur tjerë t'i bënë me qeshë, edhe pse ka një herë komedionat edhe matë mëjnë botë, nuk jenë që mrena vetës jenë gjithmonë që shduken, kuptohet sa të ma kemi probleme, kemi familje, kemi, kur thëmë probleme gjithmonë me lidhë ma ta që jo probleme, wow, po probleme përditëshme, 24 orëshën që e ki një obligime kry, e kështu më rallë. Unë të falendroj për ftesën që ma ke bënë këtë emision kaq me tematikë dhe besoj këna më kanë lëmirë. Ana, ne natyra e emisionit tonë është të ndihmojmë shqiptarët, kemi një dorë e hekur për ta, sot përdojmë me një kohë ku po ballafaqohen me shumë sfida, me shumë ankthe depresione, sfida gjatë rrugës për me realizu andra e fatkeqësisht po ndëgjojmë që edhe shpeshherë po dorëzohen. Pra përmes juve, përmes njerëzve të suksesshëm, synimi jonë është që ju tregu që nuk bën me u dorëzu pa marr parasysh sfidës që ata e kanë. Po e nisim me ty, me fillimet e tua të para në karrierën tënde, me ballafaqimet e tua, me ato momentet ku shpeshherë edhe ke dashme u dorëzu. Njerëzit që dorëzohen ose që nuk pranojnë ballafaqimin, ata nuk e kanë pas kohë për me. Domethënë këtu në rran, domethënë ai që nuk ballafaqohet, edhe ai që nuk e pranon një sfidë ose nuk e pranon një vujtje, ai nuk e ka pas për me, apo kupton? Domethënë edhe nëse shkojnë unë tish tash me hunger book, nuk është e lehtë se do të më shku, mu ul vjen kamarieri, të thirr dikush, vanohesh, domethënë ka shumë. Unë kum pas sfida, është e vërtetë si çdo artist, kohat ballafaqon me shumë gjëra, sidomos si i ri në fakultet filologjik. Erdha prej Podujeve, në fakultet filologjik, edhe gjithmonë synimin e kisha tisha një komedian, një aktor i humorit, gjithmonë. Edhe erdha në fakultet filologjik, gjuhë dhe letërsi shqipe, po atë profesion heq nuk e dojsh, atë deg heq nuk e dojsh, dhe më thonë nuk shkova për me kryu atë fakultet, shkova veç mu largu prej një provincet vogël, se zakonisht Podujeva është me mira në botë, po ashtu edhe Voshtreja, po ashtu edhe Lipjani, edhe shumë provincat vogla, po nuk t'i japin, nuk mërësh me në tu në to, për ashtu se është shumë pletk. Prishtina t'ja hapsi edhe mundësi, unë e po ata fatin me shumë vujtje, me shumë hje kamaj me thonë lirisht, ku në fakultet filologjik, si sa të më kujtohet, lashta ke me dekanin, e asoj kohë, kur u takova me dekanin, më tha, urna, dhe më thonë isha qaq ututësha, me folë me ta, se ishtë dekan, ku përshkën ti. Po e kisha një përparësi që pytjen të pora e mi bani emri dhe mbjami, për thamat në Blaku, Rifat Blakun e Murat Blakun, ata dy profesor shumë zotë në Universitetet e Prishtines, për thamë kushere, që mi ju thonë ata në mu në kumë jo finisë, është edhe mosha dhe na jemi shumë kushere, familje madhe, po ka që snipë me zreti, edhe aty unë e veç fitova po e në mërtynëv, edhe unë e shkova me kërkesën që në salën e kuqe, na me shku me bash faqje, edhe i kishëm disa kërkesa për dekanin që më na financua pak. Po, kesh shumë pozitiv, na ishëm kadere unionit pavarë, studentam në atë kohë, kur isha unë me Simon Tanushin, me në atë kohë ishë drejtëreshe grupit unë Linda Morina, ti përmenin nëse mu i Valona Liu Djali da jesë tim, po ashtu Besa, Bukuria, Mimoza, Elisa Statovsi, Nuhio, mështë harrejnë na i kënë Besarti,
Mos të harrojnë ai kënë nuk po du kur kona mi me të bësh, por ndërkohë nëse harroj edhe e përmeni ndërkohë, po shfaqen e parë nuk e harroj kur dashuris studentore. Aty ka qenë, ka marrë pjesë rektorit, dekani edhe 1000 student. Jo vetë fakultetit filologjik, po të ekonomisë, të juridikut, të arkitekturës edhe shumë student, ku për neve ish knasi, unë edhe Simoni shkru shumë skenare dhe regji, Simon Tanush është Mikel Polici, që është tash Martini, që është tash që përshofmi në për YouTube. Kemi qenë një konshtratat, ku une kom qenë këtu, Simoni ka qenë këtu, na ishëm si rolit kryesore, edhe shumë ma me përvoj, edhe Lisa Statovsi ka qenë këtu shtrit, edhe më ka thonë, ku nuk e di që me basë shumë pëtutna. A vëdë nuk të të kënjëri, po gjatë prova kemi pas probleme se si student nuk kemi qenë me finansa mirë. Dhe më thonë, u dashke me mojtë prova në fakultet filologjik, kur ti ke pas vesh një euro në gjepë. Masën e ne ju hapë audicioni prallë më të panë, nuk e harroj kur këm shku në audicion, shkoj Simoni njëherë, mas një viti shkova unë, Sova Nova, dhe kur shkova në audicion, ka qenë Enver Petrovsi, Kasrot Saqipi, Ramis Kelmendi, Ndjerë, Antigona Këtori, Valen Maloku, Shpëtimi ka qenë vesh për më nakëshyre dhe Luli Vogël Mirsat Ferati. Hynane, nuk e harroj kur kush nuk e ka ditë në familjen time që unë e përshkem prall edhe kam e lumë prall. Së shkoha në audicion jem tip që nuk kam shef mi të regu gjanat që i bëj. Në më thonë, kur dal e shofin gjithë. Kur shkoha në audicion e kisha një monti, kënina e ka qenë me një bez caret dëverë që shpëthojnë tash, edhe tash ti me dalë për Enver Petrovsi, të lajfë se kësha po kur, plus komedi, ishin edhe regjisor, ish edhe Valjon ish, edhe më thujnë, unë në atë kohë bëjsh Aslanin edhe në fakultet filologjik. Në atë kohë, kur kom hyj, kom pas vesh 70 cent. Do më thonë 50 cent për Podujev, edhe 20 cent, edhe 20 cent. Edhe ja ke po, kur s'ki pare, e ki edhe një frikë edhe matë madhe, se gjithmonë njëhesh diqysh ma keqe, ma julte, ma edhe po vetë besimin e kom pas gjithmonë, më kanë ndihmu një jetë shumë, në karrierë shumë. Më thanë veri, po, këtë cilin fakultet je, pjetë thonë fakultet filologjik, edhe e murë për humor. Tha, okej, qena ka përgatit, për kaldoj roli, jam është Aslani, Aslani merët shumë me detaje, për kaldoj karakteristikat e rolit, edhe për thëtë hajdor në. Kur po fillojnë me lujt, ati i pilqej roli dhe pilqeva që shpeluj edhe më nali, tha, të cili profesorie, ajtu më nuk që jem në aktrim. Për thëmë, unë jem fakultet filologjik, edhe indeksin unë qep, edhe për kaldoj, wow. Për mës me zgat, ka sërët sa qipi, se ishin shumë të pritë në koridor aktor të mverit edhe të fakultetit të arteve, a i gjithmonë, me qenë së në isha jo shkollën e aktrimit, a i gjithmonë ma bëjke mu minus. Për Enver Petrov, si këtu ish për mu po. Unë fund krejt, kure kum kry krejt, ka sërët sa qipje, ka qitë këtë plus, edhe në verit i ka thonë, këtë djallë është për me shkum prall, nëse zga bëj ka qenë e hane, edhe në kum lu me njëherë në atë javë. Në më thonë, që ka qenë diçka interesant që kur kush në familje tem, në familje të ngusht edhe gjonë, nuk e ka ditë, në më thonë, as familja e me ngusht, as kusheret, as dajt, as kur kush, në më thonë, dërisone, kom dalën prallë të panë, edhe roga jam me parë ka qenë 300 euro, dhe më thonë, me njëherë, për mu 300 euro në atë ko, prej 2 euro që këm shku në fakultet i edhe më këthy, që fati ka qenë që në atë ko ka qenë biljeta 50 cent në autobus edhe në taksi, atë taksi që i kena lokal, pashtu dhe me hongër diçka ose pëshëm diçka, po atjet nuk e ndroj me të sodit që këm pak ma shumë, për arsu se ka qenë një farë dashnije, një farë vullneti, një farë, kemi qenë amater në atë punë, për kemi punu, unë me Simonin e di që kemi punu skenarë dherin 3-4 orë dhe prova dherin 5-6 orë, se në moj ke dashnija. Sot që jemi, muj me thonë lirë, që jemi personalista, nuk punojnë me qaqë, sa kemi punu në atë ku. Sfidat kanë qenë të mëdhaja, gjithmonë, se masanina i prodhe me të panë ka qenë një prodhimtari, një fabrike humorit në Kosovë. Edhe kështë ka qenë pikrësh ato ku këdojnë mas shumë këtë në pa. Po, prodhe me të panë është kanë dera kur une e këmë kalëzu kush jë mune. Dhe më thonë, pa prodhe në s'kisha me kanë sot këtu. Tashtë, kur thëmë s'kisha me kanë, e thëmë prej jetës që e këmë bërë dheri këtu, se për zotin është shumë kalaj. Sa atërë nuk ka posë TikTok, Instagram, ka qenë veç mesengjeri, edhe ka qenë ajë mesengjeri që usilë kështë në ta dy majmunat. Do më thonë, ka qenë sfiduse, jo veç për mu, edhe për shumë tjerë, do më thonë, këtë regjim jam është shumë i letë prej artistavë shumë atë mëlloj, qështë është i madhe Sabri Fizilaj, për shamëllë, a e ka po sfida matë mëlloja, qështë ka qenë ndjeri Ismet Bugujevsi, e mos flasë për Afrimin e Nustretin e Dane, mos flasë për aktort Indirja dhe Mikolovsi, dhe më thonë ka qenë... Po, ata kanë posë edhe vështërsi ma shumë, po njerëzit dushtë se ka njëherë parja të ahu për dhe qëllimin.
Po kur te ki qëllimin e fort, që thojmë na kur beson shumë në Zot, nuk dush më dërzu. Ti me najt me 20 ateista, ty dush me besu në Zot edhe nuk dërzohesh. Momentin që dërzohesh, ti kur s'ke besu në Zot. Edhe kështu është edhe puna qëllimit, momentin që ti beson vetës, që unë po du me bo një emision tash. Nuk ka njëri në botë që mundet më ndryshu, mu mledh këtë moderatorët, matë mirë të Kosovë që jënë, këta që ka jënë, edhe më thonë, ti s'bën me njësë, unë e njësi, se problemi është qëllimin nuk bën me ju dërzu, se nëse i dërzu është qëllimit, të truni është një diçka shumë interesant, truni nëse e ranë tri herë, ti trunin tënë, kur ma nuk të besan, edhe kur ma, ti sa dushë e njësë me një vullnet, ose me qëllim, gjithmonë truni ka me t'lanë mrapa. Kështu që unë e kom pas gjithmonë të mirë, këto që qëllimin edhe besimin në ato që akum nisë edhe që akum dashtë me nisë, e kum pas gjithmonë, edhe më së thomë tash këtë suksesi, se nuk ka nëjtë farë suksesi, wow, po dire këtu ku jam, e kam një sukses që i rrihi duar tërkitje vetës. Në ma suksesi sa mi bo tjetë lumë të rrë dhe mi bo me qesh, po, po që të vishë se bënë gjdo ditë në... Po, jo, më pëlqen që nuk jam lakmitarë në punën që e bëjë, punoj qaqë sa om duhet mu me punu, nuk jam lakmitar, tash nëse thojmi, unë në intervjisë Shqipërisë këm paskor, a i lakmoj asaj që i bojnë tjeshtë jo, qika që interesi jem, me shtre e brumin qika që për Kosovë dhe nuk më ka pëlqy kur wow me pas një farë famet madhe, me pas një famë cila të hecë, unë i vrapim gjatë dhe jam shumë okej, okay, a vëdem. Adnan, unë e di gjithë se cili kemi ato momentet që ka një herë të thonë hispe, vazhdoj emisionin, jo më lodhë, nuk të në vërtit. Po edhe ti sigur të ke pas qatë moment, po cilë ka momente që për një me e ndi shumë i lodhën edhe që tu ka dokë që nuk po mundësh më me vazhdu. Gjithmonë i parashoj këtë pytje se e shumë dikon ato që shumë e vërtit. Një të një gjendje edhe mi të regu që nuk bënë në mbaj. Po, kur të punon, kur të punon me një kod gjatë, me një emision, e vetëmi arsye që aty është me tarë një moment që i thu balma. Unë na kemi punu 12 vite në dënë edhe kom pasë rast kur kom thonë nuk muj ma. Dhe më thonë për dërzona se a bu dënë, mu do ke gjithë shka njëjtë për bëj. Edhe pse tema të ndryshëshin ka tri tema gjdo javë, mu do ke që gjithë shka për bëj njëjtë. Edhe mande i dola për jo dhe unë i tash e 2 vite, edhe pse njerëzit hala, Adnana je në dënë, oj thom jo bre që 2-3 vjetë nuk jam, tash 2 vite faktisa për bëhen. Ka qenë knatësi e madhe, kemi punu shumë, kemi punu fort, kemi punu gjona, kemi bërë gjona shumë të mira në atë emision. Po, u lodha pëse që kishë që ka njëherë të isha veti i hargju, po aktori nuk hargjohet kur, nuk hargjohesh, do më thonë, po ka njëherë lodhës që ki nevoj me pauzu. Edhe une, kur kom dalë për Odeonit, e kom vrejtë se sa isha ka një nga rkum, edhe pëse që kishë se e java ka shku shpejt, ju dashtë me shkrujt përgjërimet mërkurat. Do më thonë, skenarën e kom shkru vetë, ideat vetë, edhe isha palodhë qasë shumë, sa që kur jem nalë, e kom pa vetën që isha konë të bëhë, dhe më thonë, ajo është tërturë, isha konë të mytë vetën, të rre vetën, të edhënu vetën. Mandej jem të pënu që 2 vite vetëm me sezon dasma, edhe jem shumë i relaksum, e tash jem të pënu për një emision që besoj shpejti servojt e publiku, po ka pasës edhe rast e këtë vitit ri, për shambull, ato net pa gjumë, që fillojnë anë një mujë, dy mujë për para, edhe ato rast e ka njëherë doke që po pënën shumë, edhe nuk po bën kur gjo, po jenë raste, edhe këto raste jenë të mira, edhe këto kur që është një dit me dilë në mëngjes të motivojnë me përnu edhe ma shumë. Kështë që jeta artistit, to që është jeta një futbolerit, që është jeta jonë edhe jotja dhe jamja, nuk është si një njëri që përnën me një zyre, pitetve në katër, e ka jetën shablon e din, kam i palu letrat me financa me, po, tim ki mu musafir, po nesër kime pas një artist tjetër, edhe gjithmonë edhe rrëfimet ndryshojnë edhe, kështë që jetë artistike është gjithmonë me prodhu diçka, është gjithmonë me për që ta dhe emërtimi kështu zhëho, gjithmonë jena në zhëho me bëti diçka matë mirë, me reflektu, po, kështu që. Jeta shumë e bukur, edhe seriosisht. O, jeta si lojsh, bile, kom pas një shoqe jeta, po t'ka lëzaj, me bukur. E mirë, Adnan, mu gjithmonë, e dim që sot të për një me egzani sukses, edhe pse për shoqe gjithmonë po mundosh me qëndru modest, po e dim që jeni prej aktorëve më dashur për publikun. Pa ka pas ndajher Adnanin sfida që është ballafaçu jo vetëm me shëndetin fizik, po edhe me atë mendor. Ndajher ku nuk je ndje mirë, ndajher kur ke pas probleme, ke pas të tha që me vetbesim ke pas punë të mirë. Edhe sot i kam. Edhe vazhdimi pas. Jo, nuk e lejej veten me shku deri në atë pikë, për arsye se sot është
Po që shë menagjën pra, që me kanë gjithmonë një person me shumë thjesht, unë nifna dhe në shë është një pak tip stresus edhe nervaz. Unë nifna kështu, një ofi njerëzit që jë pak tip nervaz. Unë nervazojnë detajet, unë nervazojnë gjonat, se prej senev të vogla bëhet një vrasje. Prej gjonat të vogla bëhet një sherri mal. A bukën, të mos vepru me largu që ta që na bëndon, që kjo jastak bëhet shumë i madhe dhe na dëmtoneve. Kështu që unë zakonisht kur të jam nervoz, i kom do njerëz që janë i thithi njerëz që janë pozitiv. Arri me ta pini kafe dhe që cona, ose në vetur, ose në kerë që shtojmë na, edhe dalë dikun, zakonisht e preferoj shumë shkoj në Orlan në Adriatik, atë e ha një diçka edhe që cona, dhe më thonë natyra, ose sauna, ose diçka kështu. Por në këta bova kia shpesh, na gjithmoni na tashun jem të përgatit në emision edhe nuk pres me konë relaks. Është stresuese, a pe pranojnë, a pe pranojnë, skena, njerëzit, ekipa, qysh po, dhe më thonë edhe këta kamermanat ju të bëjnë shumë vullnet. Nëse kamermanat nëse jonë negativ, edhe misioni del shumë i vrasht, për arsysë se kamermanat të dhojnë energji pozitive. Po që ta prapë e kështë ka në misionin? Po, jo, se është, unë e pisho e kritikova bile dhe një për emisionet që s'pja për me një emnin, isha të njani të full për nënën e vetë diçka, një rast ke shumë i ronë, edhe njani prej orkestre, tash emisionet ku jenë me orkestra, du të me pas kujdes orkestra, njani për orkestra, aty me telefonën dorë, a ishtu të rëgu që shi ka dikë babaz, që shtu diçka shumë i ronë. Ti përderi sa din që i përdu këshën kamirë, ti dush me pas kujdes me kam për atë një orë të në kohën i kështë në emision, tash nëse na injëron kamermoni neve që ka i na të fullë. Ta hu pak barabarin, apo kupton, nëse se që kjo emision është 2 orë, edhe 2 orë nëse nuk jena në gjendje me regjisorë dhe me kamermana, me kanë që ty, vëmendja, në mas prejtë sukses në emision. Apo kupton, se ta shenë dole dhe kamermana e dina miri, që me cigare në goje, valeko, po që me cigare në goje për gjiron. Dhe më thonë, kamermanat e mirë, kur dolin në kafe, duhet me full, shumë bukur e kumëzon qatë pjesë, e pate era, që është e këmëzon që atë krahin, që atë profilin, adnoni, abdëma dhënë që kjo legjikët e në atër në lafdojnë, a me i dojnë, vala, thabë për që atë të pëlshëj, adin, res edhe, res me lëshu, lëshën edhe që ka vlau tamë që është shumë e vogël, abdin, së s'ka filozofi, e ndrydhë dhe hec, kam i ra gjira vetë, a i meq me ka zbëllu me gjiru këta vetë, po problemi është, i ke po debatet e nga politike, nja unë i të full, i drëdhohet krevata krejt. Kur kush nuk e nalë, mi thonë, hej, drejtovre krevatën, apë kuptan, sa është kozmetike mirë. Ose mu më rëkmisha kesh, do të munal emisionin, me thonë hejdese se është kesh për emisionin. E ka shumë, brava, ka shumë elemente, ka shumë sene që mu më pëngojnë që to, për shavëllë. Saksisht, pra Adnani me plët energji pozitive, me plët fjallë motivusë. Jo, dhe kërës flasë për dekër e flasë mirë, a vëdëm. Jo, për një shumë mirë që të servojnë publikot një pjesë tjetër të Adnanit. Pra, në gjithë po një mësu vesh me të pa duke qesh, po kemi nevoj edhe për këtë energjin edhe me na motivu. Jo, më njerëzit, na jemi në penal që tash, edhe nëse dikush na qërton për këtë emision, qërton ty edhe mu, ty pse ke marë Adnanin edhe mu pse po full palidhje. E nuk e din që një pjesë e madhe e bartë edhe kamermani, edhe kamermani, edhe kamermani, dhe më thonë, nësë unë jem të full shtu edhe këshyri kamermani që atje 2-3 herë edhe aj minjëran nëse më këshyrë keqa të shka, mos priti përgjigjet mira, sa me hap një farë energjit keq, tani, ja du të me dohtë patikin e me gjujt, ja, a për kupton, dhe me thonë, publiku nuk e din që ta që du të me ju kalzu, pa. Gjithmon ka sukses edhe rezultatet mira. Gjithmon. Adnan, pjesa që gjithmon, sa e rëkujton rënqetës, që ke pas sfide matë madhe njëtë, sa që edhe sot kërë rëkujton, e ndje një loj emocione që Jënë disa gjana që jënë disa emocione që nga ka ndollu njëtë për mirë që edhe ato në arqetin sot. Për shumëll, audicionin prallë me të panë është një moment që edhe sot me për emocione dhe mërqet, për arqetin se i boj pytje veti, qka nësë ata të këshin thonë ty ja? Ti ka, tri pika, abdën dhe më thonë që i mërqet. Po, zakonisht njëri nuk din shumë u gëzu në momenti kur ndollë një gëzim, ose nuk din shumë u mërzit në momenti që ndollë një mërzit, për arsy se truni funksion që ashtu pihet, edhe masaninaj, kurse pjesa tjetër që... Sfida me madhë, që ke pasi mas fështit me kalu, që ke fanë mas e kalova dhe që ta... Po, sfida me madhë është keq me thonë kështu mas e kalova, se është diçka që Zotit sakton, edhe këta që nga ka dhonë Zotit do të mja ditë për falemderit, edhe se Zotit din me të provu edhe me shumë pasuni, edhe me shumë famë, dhe më thonë Zotit edhe rita ure në ka së provu,
është sprovë, se ta ka vënë gjitha tala me të fame. Do më thonë, po Zoti sprovën më ta morë edhe njëri që familjar që ke dasht, mos i prindi. Do më thonë, prindi është në jetën time që është sfida me madhe që e kumë të i kalu, për arsye se është shumë e rënd me pas një njeri smut, me një smunit të rënd, që s'po du me përmend për arsye se shumë të arsye të nga dëgju kanë asë i rasër në për familjet e tyne, shala Zoti dënë. Po, gjithmonë, diçka që sprovën Zoti, a i Zoti vete pregadit që është i adel, dhe më thonë, ti vesh dush me najtë edhe mos me bon a i budalaki. Unë e kom pas, ka qenë për 2 vite smut prindi, ka vdek 2014, me 27 në gusht, edhe nuk e harroj kur në atë kohë kom pas sezon. O kanë shumë e rënë kur ti si aktori humorit, si komedianë, dasht më uvesh me rolin e Sofis, me dalë me një darës, me bo humor 40 minuta, gjysori, 10 minuta, unë varë sa, edhe kur ti prindin e kelan me 2-3 mjek me mërfe në shpe, edhe dhe më thona e ka qenë sfiduse psikike, sa që e kom kalu për mërkullit Zotit, po gjithë mund të i falendru Zotit, sa i ka vendos edhe ati mja ja pa cmunje, edhe neve më nga që gajretin, po a ka qenë sfidu se ka qenë shumë e madhe. Shumë për... djeve forcën, që shëtë i ka ljeve? Êshtë e paspjegushme, tash tash më i me rajt këtu, që ka dush para te, se ajo, aj ka vdek, ka shku, edhe unë tash më i me nërejqë kozmetikën që dush, nuk di me spjegu, nuk di me spjegu, gjithë shka që a i thëmë, thëmë është Zotit që ka ditë më nadhon forcë dhe gajret. Po, a ka qenë eron, se i hypsha kjerit në Podujev, vesha në Prishtinë, me qërimin edhe mahalimin, zakonisht e qërimi e Merkevo Zetke, dërin darsëm kush ka ishëm Prizrena, në Gjakova, në Gjelana, kush ka ishëmi. Edhe, a disa eron është kur ti shkon ku martot një djallë Hastreti, edhe është afrimu qiqi, ose i Meri, ose Linda, ose afrimi, ose Mihria Naimi, kur do të qoftë për këngëtarve, muzika kup qili, ti e njën muzikën, edhe të njëtën ku e ki një barë me vetit mërzi, sa që balafaqohësh me një trauma, për kupton, edhe në qatë dashëm ti kemi hi me bo humor, edhe njerëzit vinë, a bërë një foto, njani vjen të nguzë, diçka me na i shtë, saj nuk ka faj, saj nuk e di që farë mërzi e kiti. E me një ratë kur kemi qenë në pej, unive një restorantin në pej që është ma moti, a i ja harrova emrin, okay. Aty kur kemi qenë, kur kemi hi me një dashëm, i zot i shpis, më ka vrej diçka qësë. Humorin shumë okej, okay, edhe kur ka dalë, unë e të vesh e ka vetë halimin, a ka për diçka se kur shkova, unë e shumë seriëz i folë ati, se s'mu isha mi folë kërkuj të kjerë, se isha në gjendit keqe, thjesht, po në dasëm kesh mirë, e pikallë zënë halimin. Edhe ajo më tha, te kisha ditë, që te ki kitë problem, kur një jetë në dasëm s'kisha lonë me hisë, për mua shumë keq që ti e bë, domethënë me këtë mërzi ti ke shumë me hi edhe pse neve na kënaqen, na nuk e vretëm aty mrena, po ne të vrejta jashtë kur ma dha dorën e kur. E ka qenë gjithmonë u dashkë në kozmetik jashtë, më i fol njerëzve të kërsin mbi gjithë ato ski faj, njerëzit shokët, shoqët nuk kanë faj, u dashkë ata njohin ja ndan pozitiv, ja ndan edhe çat pozitivitet u dashkë mi amojtun kafe. U dashkë se unë nuk më kiti bërë që në marrë më ta prish tavolinën ty të pi kafe. Ajo ka qenë sfida më e madhe në jetën time. Është letu pak, po nuk është që ka kalu krejt, për arsye se edhe pse po shkojnë vitet, çdo suksesimi, çdo gjë që bojnë në jetë, që bojnë jetë, qoftë në qoftë familja, na ka zbe pak, dhe më thonë, nuk jemi ata që duhet me konë, dhe më thonë, se ka qenë i ri, edhe në, e ka dosht jetën shumë, edhe Zoti vendosi që ai me jetu qaqë sa ka vendosaj, edhe shkoj, neve në kalon normal, të jetën me dhimt, po me qenë se edhe na një ditë kena me vdek, do të mu balafaqu edhe mos mu qu që shtoj në kop me mërzijat mloja. Po këto jenë sfida që dikush ka me përjetu ma vonë, dikush ma... Ma herët. Po, dikush ma herët, kështë të që. Vishë nga ka emocionu pak... Po, më fanë e zgata shumë si të regim, po e zgata për arsyet... Nësa fitan i rëfin, përvoja të ty në personale, pra kështë që një nuk kam qefë rëfime mu ikë, dikur nëse je marrë këtu me folë, du rëfime me që dhe në fond. Kjo ka qenë pikërështë arsyja pëse ne ju kemi fëtu juve, pra shke dhe sfida televizionit, ku një dalim busqeshër, por realisht në shta jemi të balafaqë me shumë problemet të mdoja, për që publiku është pashtrejt dhe shumë isë në rasën nuk i... Na jemi fasaci artist, dhe më tonë ka shumë këngëtar që dalin, kënojnë për vitin e ri, edhe kanë shumë probleme të mëllajmë ropa. Na imi fasad, vimi shtu, veshëm bukur, i kena do këmisha për emisione, do setra që shtu, një orë, një si të qka që shtu, që një privatësin gjës, veshit trenerka, po me respektu emisionin. Pa, ka diçka që i kam bit penga të nanit, që më thma ta kësha këthy kohën brapa, veç edhe qëtë atë. Nuk po di, bre, tash, na gjatë rukëtimit jetësor,
se di, unë shumë besojnë këta që e kemi të shkryu me shda gjo ka me hec. Edhe aje që ka vendos me ndolë për mu, ka ndolë. Edhe nëse të shakë thuj mëra, pa se besoj që kish mujt me ndolë diqka, një stand-up komedi e kum pas pengë gjithmonë, e kum kry, e kum hjek prej menjes, e kum kry, dhe më thonë, në 28 korrik, ka qenë investimi komunës, gjithmonë e kum pas, pse s'pe bëj një stand-up komedi, dhe më thonë se edhe kitë punë di me bëj, edhe e bëj, edhe e bëna, nuk do të nalëna, do të bëj edhe vitin tjetër, jëmë interesum edhe, besoj që jëmë mirin mosh edhe nuk vdes pe e bëj një film, film komedi, e kom një skenar të mirë, po pa dasht me kritiku kërkën, jo me bë film që është përbojnë filma sa për klikime, që përbojnë filma sa për po flasë për Ermal Mamaqin, kështu si ma shkurt, që mës t'i bie, se tash filma ka bëhë Adriana Matoshi, e kam bëhë artista, po flasë për Qipris, Ermalin e Beskalaku, e, që së mëjmë i kuptu që aty kënojnë, që aty bëhën film, dhe më dhonë, respekt dhe në qilë, po nuk bëhet filmi sa për me thonë këmë bëhë film. Apo kuptonë, filmi është pak maj fail, me pas një dinamik, me pas një mesaj, zdi sa i keni vrejt filmat e më dhojnë Hollywood, është një ani me musteqe, 2 metra, edhe në gjysë të filmit e kuptonë që aje është gej. Të më thonë, që kjo është film i malë, e jo në film, e kalëzën me një herë, kush o kjo e kush o kjo e kush o kjo, apo kuptonë. Të më thonë, më jetë peng me bo një film, një film jo me shumë personaje, po me një tematikë që edhe të bënë me kesh, Zoti inshallah don edhe bëhet. Duhet financim, kuptohet, po duhet edhe forcë mentale edhe të tjerat. Mirë, atëherë pas të kalim tek pjesa më e bukur e këtij emisioni, unë fillimisht të zërasin të falenderoj partnerin kryesor të emisionit ton, klinikën Kubati, ku tashmë ka edhe optikën, po atë mund t'i gjeni syzet me brendet më të njohura botërore, ku dy prej tyre janë edhe në tavolinën time, Advan. Kubati, a keni nevojë për syze? Jo, na kem nevojë për syza në sy, edhe kena nevojë për syza në shpirt, se diçka gjithçka janë ato po negativën këtë vend. Me po bardhë dhe mirë. Me natyra e emisionit që Versace, ha? Bile, kam shkëm, jam ja bo dhurat edhe publikut me marë zë bitje për emisionit jam se ti e goqme. Që vish me reflektu. Që për mire Kosova. Nalë. Që për mire Kosova, definitivisht ta, që më sa mirë jenë rrej që rrugë, që më pëmpilqenë me shtë syzha dhe qatën dasak, nuk hajnë më rrëve që pjanë gjithë, o, fala. Apo? Pjut na. Kubati, falem derit shumë për këtë syzha që në e këne dhëmë. Falem derit shumë për këtë syzha që në e këne bukra, për gjithë ju, pra... Po di që shumë rrinë heqë, po... Ja, bukur. Jo shumë bukur. Për gjithë ata, pra që i dëshirojnë syzët, që gjithmonë i kanë ndërru, lirësh le shkojnë te Kubati, se definitivisht unë mendoj që i kanë syzët më të mira edhe me cilësinë më të mallë. Kubati përveç që kanë syzët të mira, e kanë edhe ekipën më të mirë, domethënë doktorat më të mirë, ato që mundi më kontrollu sytë edhe domethënë kam qenë edhe vetëm vizitë edhe janë të mirë. Jam personalist në këtë rast. Lumni që i kemi. Lumet na. Në Kosovë kemi gjithçka mirë. Adnan, po kalëm të këpisa me bukër e këti emisione. Këna me hangër buka? Jo, a, se shqipë të këmë noqë. Ato nuk anë, ato e ushim shpirtin me dashni. Okej, okay, bashkë me zesë për presë. Rubika të mundësh e përgatitur nga gazetarja jonë Agnesa Smajle. Jemi në rubrikën të mundësh. Tashmë po besoj që të gjithë e keni kuptu qëllimin e saj. E sot një aktor shumë i dashur për të gjithë publikun, e që ne të gjithë jemi rritë me umurin e ti, e pa dyshim fansat e ti më të zjartë janë Qëndrimi e Qëndresa. Ata dy janë persona shumë të veçantë për ne, si që është edhe kjo rubrik. Atëherë, unë tani po ju le me emocionet të pa përshkrueshme që ta përcjellni këtë rubrik. Ku je Qëndresa? Që është kom? Mirë, ku je Qëndrim? Qysh je ti? A të sokalla e mërë se du të paski me që, të but. Pa. Që Qëndrim, unë e ka i dhërat kështu për emisionit zhëho, që edhe për ty Qëndresa. Me jurin që tu në që tu pëhi? Ullu, ullu, jo, jo, ullu, ullu. Ullu, si kena me, kena a? Një më më pak të ty. Jo, më gjakëm e të një mutit djali ri, më zbën hajgara? Qysh e kom? Është mirë. Ja, u hasë zemër. Qysh po kalen e atjen këpsht? Mirë. Apo jo, këqyrin mira, ja? Mirë. Apo mësoni? Mirë. Që ke në ka dollë pak nervoze. Që nervoze? Nervoze dhe unë jem. Interesant, jem nervoze. Ma për të pusë kopa ma herët. Me ospo, po bro s'pu i diçka kopna me ospo. Ej,
Kjo e të punën televizion. Aha, una? Ti. Unë punoj 20 vjet. Edhe hala televizor tamë s'ka. Ej, ej. Një se më marr. A ti punën të najmë bazë. Të najmë bazë, të valën më loku, tash po punoj vet. E të najmë ti sa ki punën? 12 vjet të najmë. E kjo? Që çfarë pyetesh mira më po bën? Të valoni 5 vjet. Edhe vet tani çka komponu privat? Unë po të shoh. Një tubë. Apo të shkon nerva në ajsan çka bojo në kështu me humorin. Dhe më thonë, a kështë gjithë nëj finisë të vogërë që me thonë, që ke punë për nërvaz? Jo. Hiqa? Jo. Gjithë shka për të pëlqenë që apo bëja? Në pëlqenë, kërë në gjithë vjetë ashtatë, kërë të më përë, kërë në këti rëgërë. A të ka pëlqy... Për kërëjtë. A të pëlqenë me lujti? A ki qef me lujtë nërë, më të thirë, unë me thonë, hajde të aloni rol me lujti. Po, vi. Kurdu. E kit kry me kit pun. Kurdu. Ha? Kurdu. Kjo nervoz ka këta këtë të zguzun e se në rej. Adi, e jadim që nervoz. Qka për të bë nervoz? A në rëpa nervoz se unë i thonë, shumë më sëllë në se. A në qërë tash, zoti kërë ka kryu dy janë, dyku ja ka dhonë gujnë ma rëmengë, të më thonë full ma shumë, që unë e flasë ma shumë, se ha buk për isoj goje. Të më thonë, tu full ma shumë, marë pare, qashtu, dykush është ma nervoz. Tash, ty të shka nerva kë që full shumë, tash, ti këti shka nerva pëse bosh nervoz. Afshe dhe, ti ki fajet. Se mos po bo nervoz, kjo nuk full shumë, për ti pëthuk ti mës fal, kjo për minati full, bën ty nervoz, edhe që shtu, shte që në kitë dy një është mirë, ty mos me të bo nervoz kjo që full shumë, se tërë zotja ti ko shumë fal, ja ka dhonë fuqin me full ma shumë, kje full ma pak, ti mos mu bo nervoz, që mu bo nervoz, jetë a njërë po, me hangër me pi po. Zotin a ka dhonë mundësin, me zdrit, kjo dyja, pa pare edhe me bo akshëm pa pare. Për na? Ha? Me Sofin që e shoh. Ha? Shumë i podofe. I të më kështë thonë që është moderatorja, për së më futja e në më thonë që është. Së më tha që, apëshe bashkë kur duhet dikush me thonë së dhe të më thue. Unë që të shoh një tubë... Kush pëlqen dikush tjetër përveç mi? Një aktor tjetër, kush pëlqen? Ose ti me kënë ki qef me lujt me një aktor tjetër, me Vedatin, Nasirin, Sevdain, Je se vdajë, tash nuk lunë. Je po lunë, jo ka bo dhe jo. Komedia dhe filma, veç ma rolls, tash ka bo dhe vjetaj. Aja është maj mirin në Shqiptaria, din? E Gjakovar. Po dhe Gjakovari ju një është, edhe aji mërët me konë maj mirin. E kjetë, kjetë. Unë jemi Lapit. Lapjan. Po, Lapjan si ke dyjaja. Edhe në Frans, e këna zbulu një katun që ishi Lapit, në Frans. Po. Pedi... Edhe Voshtëria është e Lapit. Ja. Edhe një pjesë e Gjakovës është e Lapit. Për vështin nuk... Ngom, mas e jena që të tret bashk. Dyt, tret, po. Ja, tret, se dhune. Qa kishe me thonë kësaj që po full ti shumë? A kishe mu ti me full ma pak, që kemu bo nervoz, ma pak, edhe ti qa kishe me thonë këtina, ju dy, me thonë diqka njoni tjetërit? O, kësa në mision, mas e bo nervoz jeti, mas... Ja, kjo pekar s'ju pëse po bo nervoz, se ti po full shumë. Unë e kom aftësi në intuitës me kuptu njërin, pak pra, a din që unë e di qka përdo me thonë qëta shte? Qa, hajde, Kom përsil pikur e ka një vagëllën e. A ki të thonë qështu? Po. E që apeshe, e ka maftësin mëre. Edhe kjo pedi që apo do me thonë qëtash, apo do me të kalëzu, po full shumë kë. A ki të thonë qështu? E di më në më zbëna i gërën, e kam qëtë aftësin të hitë, a ku me di qysh. Se kur jem ka një vagël, jem rrejme një gjallë këshive. E a qysh ma kam shofë fërë që të, e ma ka jafë që të farin të hitë. Po, për bith, po. Shumë bukur, a? Natën veç tut na pak, tut na varet ku jem flajtën. Ja, nuk tutë, nuk tutë. Unë dinë ti, në me djumi, jenë dikos, ta më shumë shuplok. Ja, nuk tutë, në ashtu më dhamë. Se nuk tutë, në me konë ullë, më shumë dikos shuplok, më dhamë, ashtu më tutë, stutë, se e di që më kam shumë dikos shuplok. Ika, ika. Ja, si, ko, aji, masi më ka futë shuplok që me ika, ja ka bon jetë me të rej rrish, atë të dhejtëm, rej, aji, shkon, i thëm atë këmë bësh, në aji, e kur, gjë, vëlla dhe herc. Kështu, a ju pëlqen ai sport, a keni qef për një diçka me mëri, qa keni qef me mëri diçka? Qa të pëlqen ty? Unë për basket. A ke menu në herë në ekip të femna me hi me lu futbol, a din me lujt, a din me mat me të ta? Me mat, a din? Din? Po, e a ke shku në ikuna, ke has në ikun me thonë përshkoj me lujt, për shumë dhe kina disa ekipe? Në shku të rajnime, me dritore, ta. Bravo, e ti qëndrema, kina i hobi kështu, a të pëlqen ai sen me bo? A? Basket. Që i basket? Që e mërë të thonë? A të pëlqena? A për të më shku në si kalë Prishtin? Po, shkuaj. Ose në Trepq? Trepq apo më doket me e furt është? Po, shkuaj. A? Shkuaj. Edhe aty të patë që se la. Që ku është ekipa televizionit? Për hajt. Për hajt. Ta hazëm. E kështu, a kina i ndër me thonë u qova sëdën më nxes? Edhe kisha pas për shamëll qep një dëshirë, ku po di, me shku dikona... Dishka që s'ke mu ti vetë me realizu, që a ki qep dishka? A, për këtë
Ti diçka që e lam tash hobit, jo hobi. Një dëshire jotja që kim rana vetës që don me ngjall, don me çica dëshire. Hop, e çet pi gojë dhe kiçet me ngjall. Çka është ajo dëshire? Dëshira jam me shkum një pesnik të kun jashtë me shkum me mësu edhe jashtë në Kosovë, ki fjolin, a jashtë në jashtë shteti? Jashtë në Kosovë me shkum me mësu edhe tritë të shkot basketi, të shkot me të vorë. Bravo. Me mësu. Bravo. Ani për një anollë për më shumë shku se jekën vizat? E zëtë se. Ja, për jekën vizat. Zëtë se e rekom du të zëtit nash. Ku e kin jetë me shku kalëzëm drejtë qëndrim? Herën e do më thonë sefte që ja bënë. Të kush? Ti mi gjenë. A ki mi gjenë atja? Perfekt, përshke. Merëm edhe mu, po shkojna bashk, unë i bëjna dy mromje, me paret e mromjeve, shkojna rrëshe ku dua. Shkojnë kërë? A? Pa. Kalëzëm? Qëndris. Qëndris. Qa ki ti t'naj dëshirë kështu që ki qef? A di me thonë, një dit me kaluë e qëtë? Jetën tonë dhe. Jetën tonë, anë ka, po me e kaluë shumë mirë. Je, di që kaluë mirë. Perfekt, edhe je shumë e urt. Nervoz, unë jem shumë nervoz. Po, edhe je shumë e kizë amë në bardhë, dëtë, jatë një shumë dashni, se unë ju një pak edhe për me stafit edhe këtë, okay? Po të regom një kështu ti një dit, ose një natë, qa ki qep diçka që me thonë, me kalu një dit, prej 8 dhe derin 10 natës, dykon me shku, me bo diçka, me qka bëti. Tja mire ko kjo, unë për këptaj. Shuj se ti për fëllëshe shumë, për shta bot nervoz, fëllëshe ndres. O të ho zëmë, të ho, mja ka shu e vishin. Ka thamë. Ha që ndres, na falë se të kesh një reprit. Hadi Qëndres. Për me shkullja është dhe në ta? Ja, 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 është danit. Një dëshire jotja, qa ki qef dëshiru? Andra jotja. Si me thonë me thirë, a ki qef me thirë tajnën e dit me dole me hongën i drejk? Tajnën kjo. Po. Ose da fina zeqirin? Po. A ki qef? Po. Ditën tja, se kjo ka qef natën është. Po, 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 po. Ka s'ka krynke me dafinën, te a ki qep, le te kia, qa ka me krynke me dafinën. Po, ja. Dolë me bashku në ti. Ha? Unë batarinë të dhezi, ti. Ha? Kush pëlqen për i femnam në stradë, që ki qep me thonë, i vre me qita, e kësha dush njëherë në faqe. Krejt në pëlqen. Jo, ja, njo, krejt. Da. Njo. Dajnën. Shë. Së mujtë më nëllë të nëjë shuhërët shkurt, një hëri. Ja. Vesh tajnë, na? Ja. A i tajnë në pilqen edhe mu, vëlla? Aja, ato jo jenë të martu. Kush? Sko lidhë, nuk thashti mu martu e me dollë me to. Thar vesh kështu me najtë pak, ka vëdim. Ju më të. Ha? Kallëzëma një ditë e juvja kështu, qka ju pilqen që i boni dhe qka ju bo nervoz, ose që shë boni një ditë, një ditë, një ditë juve në po? Unë për rriti ku shkoj ato, unë për rriti jam u hirë në parë, 2019. Nuk e kom ditë, unë e ku jam të fikë. Tabëll në karri kem kom, jam që del e atëtë nuk e dita. Nëse që ta nëllës pak, ka dhe që se kje, pita ditit nuk ka pëllëty, mu nuk e kom dërpet. A ju pëllqen një ditë më orë, për shumë, unë e me një ekip, me një këngëtar, me sëndë, unë e me bohë mërë, ata me kënu. A ju pëllqen? Me orë dhënë një ditë më rallë, aty ku e keni qendrën? Po, marë, ku te keni, me ardhna, po di, me ardhna me kënu, do më thonë, ne për marrë një kolegë, a i kënon, unë e bëj humor, a ju pëlqen një ditë më ardhë që është të mjohë, mjohë bo si befasi. Unë e për vitë jam i kënon, ha? Unë e për vitë jam i kënon. Ti e fitove rolin, ti kemi lutë me mu një rol, u kryoj e punë, nishë nishë është, po ta shkes ma kalde një dëshirë, që a ki qef një ditë me bo? Një ditë e ju, tja. Ma ardhme të marrë me një kertë mirë, me të qëti dikun për Kosovë, me vazit shpejt. Me të quen Prishtina malë... A ki qef në ato lodrat në hi? Ha? E, qërta për të thëmë. Nuk im kona hëllë atje. Kësh mësë. Alo, kos jam. A jo a? Alo, nja. Kena me shku e bashkë, ka marrë një ditën aty në qëndër, që ta shumë asë emisionit, jam marrë numrin. Në qëndër aty, komplet... A bëdim të një sëri që ta po, që se kam. A bëdim? Jo, që ta shumë asë emisionit, ka marrë dhe aty një ditë, me muzik, me humor, edhe kena me kolla tuhën. Vesh kina me gjithë një fest, adi let jetë një arsye. Ej! Janë aj bajram, janë aj diçka, adi mës let vi veç hajtë, po let ke diçka. Për të mbi një aki një dashëm, gasëm aj të pandji, me të ty. Pa? Me thënë hajtë, pilën ven, me bo humarë. Pa? Ku e një vetën ti? Ti një vetën një dashëm. Që një vetën ma mira? Pa. Në dashëm me një mas mirë ti se jenë... Ku një në ti? A në qytete për mënen? Po. A në qytete? Njëm. Po në qytete një vend tamë se jem që atë ofër, edhe nuk hargjej naftë hitë, shkaj me një herë,
Po, nëse ki fjallin, a ki fjallin ku njësh mira ndarësme në koncerte, po, apo? Po, koncerte, po. Jo, në ndarësme një ma mirë, se në familjarë është nona, hala, qika, motra, tezja, që atë një vetën ma mirë. Ja, ki... Shfar që kështë njëra? Shurën të mëngja. Cilë është? Roma, në i dali. Po, që se një, ki... teze këm, këm, zhjurën, bravo, po. Kur që ta është më robën, e ka martu qikën, bravo, zhjurën, qika e mërë, bravo, vlora, o konë të jë, a, e gjithë se qika tezës është, qëra me qërë dëlef, a po a, e ka me vënum, bravo, e ka me vënum, po a, bravo, në shkollë o këmë me mua, a po a, aja është do gjetë që këmë bojë, super, robë është tezja jam, Vlora qika tezës, aje ta shumë artu e ka një fmi. E, aje kon një herë? Ku? Qëtë në hivërin. Po, unë shkaj të tezë, unë shkaj shpesht të tezëja. E kam tezë, unë shkaj me po me nonën tanë, po. Po, perfekt. A po këshu një televizor, kështu, a këshu një ma shumë film, futbol, naj serial, naj... Ja, futbol... A pe këshu një Big Brother? Po, unë e kush për i përqen? Unë dhe... Aj, Blero. Blero? Shë, tjetër kush? Ajo është një Shqipja. Shë edhe Shqipja, a? Shqipja. Apo Gania po bën humor? E Gania që s'pi përqen? Ja, Gania po bën humor. Ja, po bën humor, a i kënaqit. Ja, Gania mu përqen. E aja Alba po ju përqen? A ke pas i zamër e mirë. Ha? A të këqyrum bre qëto si mos në kanë mashtrua këta televizionit, të këqyrum qëto që kanë prua, që kanë boha. A i qëllmi bre? Ha? Shë. Këshore vetën këtu, si shpirt, ta shkurtja shprej, na i kujtash. Gom, gom. E që thu, gom. A i mena që penzirë na i altiti, veç këtja zirë të rap, edhe dërzohët ajo. Qëre këtu ka kanë do gjona, ka gjatë mira. Kjo me mira është që sohër zhohësh, me pi qaj, me pi diqka, edhe pas kam pru diqka gjona shumë pi. Kopi pi gjë. A po, a, bravo. Ti ka kësi Amerikanë, Amerikanë ti pinë në fil gjonat mloj qështë. Unë i pi gjë. Qëndresa, të hapëm edhe që të tonë bre se për t'jesë si përqë. Unë e di që ka. Ha? Jam më së qëllë, jam më së qëllë. Isë qëndresë, qëllë isë qëndresë. Që edhe të një zemër qëndresë. Që ka ka edhe një ashtë të zxahu, nali që a shkru në shtë? Qëndresa, ti e një djilë që s'jelë ngroci në jetën një njerëzve, falemderit që je pjesë e juna e i kjedhën pozitivitet së të gjestë tonë. A përshë fa që edhe ti e kimi gotë për me pi qaj, më është me pi kafe. I mirë është edhe për ujë, po është, i mirë është edhe për ujë, po. Me mush edhe qaj bëm, po shkrihet që ke uja, prin zeti. Jo, ta njetë vezë gjo, a? Nuk shkrihet. A jo, a? Ko edhe këmë përvunë. Bravo. Qka po flasëm edhe diçka tjetër, bre? Qka du? Ja, ti qka pëdon? Hajtë mua këtu më keni. E ti a të ka bova ki një më shku në restorant me të ndikos për të pagu një drejk. Jo, bese ta maqarina na kështë pagu drejkësa. Mu më më pagua? Jo, me që fartë. Unë a honë shpib, kam qef bëkë unë shpib me hongër. A të kam babakim, a të gruja nuk onë shpib. Cëla gru? Gruja jote. Ku me pasë, nuk kam gru. Në veç nonë kam, nuk kam gru. Së ma fut për kush mu. Tja nonë, nuk onë shpib. Pa? Nuk ta bëm bukën. Tja të alë një letë e havë posë. Të ka bënë ti? Po është në podrum, na kena podrumin, po është hi e mardo mjeli që s'do pëllo qinka. Por të theune... Të ozamen. Qëndrim dhe qëndres, që atu është një kamerë, që atu është komplet 2 milion shqiptarë që përna këqyrin. A keni me thonë që të një shqiptarëve t'i shka kjo popull që nuk i kena punë qa shkeq, po t'i shka i na që si me na bodi kush t'i shka si t'ba me kena. A keni mundësi ti dy fjallë me thonë kjo popull që t'i shka pozitivitet, po ashtu dhe ti qëndres. Hajde qëndres, që kemi thonë 2 milion shqiptarëve që të, urna. Du në shumë, qka du shti? Thuje që të që nga qësi në këpë diqka, kur punë të ma mirë s'kina pas, po që? Që ku që në këpë shqiptare? Urna? Për? Thuj, du në me zveti, jep një dashni sa ma shumë, e tjera, tjera, tjera. Urna, me fjallë tua? Jep një dashni sa ma shumë. Normal. Qënë në mërë zveti, qënë në lejtën bashk, bravo. Krejt bashk me juve, punë në i krejt bashk. Bravo.
Kronon i mirë, mu a lejtë më ngërë një njënën tjetërën, qka që po thërën, që po thërën. Fjallë, thjesht apo te për të mira, mosu halitni, a faqë shtë? Mosu halitni, i bjen që si të halitë është bo probleme, punoni bashkë, punoni bashkë. Punoni bashkë, angazhani. A ke po dhe edhe në qift, a ke po dhe në qift, qësë punon bashkë? Ndohon. Ja zdohon, për s'ka fmi, punon bashkë, ve fmi jam asë në mujve, s'ki qka të? A kemi e thonë e sa të 2 milion shqiptarëve që atje? Ti të nore që kja, nuk unë alka, nuk unë alka të. Ja, ja, që e hek për rrime shtashune, falti. Unë e përrejti... Unë e përrejti kësha thunë nga një kërë familje. Ja. Bravo që kërë. Ja. Fal. Unë e isham në familje, do me ta të bave në nuk i tjonë më, da në familjen, vladnin, shushnin, kushin, më të da në dikon një një tjetën për interes. Për një të bafë të qëta, të përta të të pasë. Mesajë maj fort që ku më nërë, duje në në babën, se nuk i gjonë më, duje edhe këshin, edhe këshin është pjesë shumë e mire të dashnisë atë. Duje një nalë këj, aj nashe krejtëve. Bravo. Aj nashe në kalon kom i të urë. Jo e të baba mu që me punë në plesni. Bravo. Njoni me nejtë. E tjetëri më hongër pa lidhje. Me hongër. Qëndrim edhe qëndresa. Kom shku shumë në për intervista. Kom shku në për krejtë emisionet që janë në Kosovë. Do më thonë po që më herët kesh edhe në ato në pjesën e parë, po që në qitë pjesën e dytë... Niva, po Niva, kretë Niva. Unë djeva mas mirti me juve se është intervjistë shumë e veçanë. Me dy njerëz mas pari që më dojnë mu, unë mu Nova ka një dhëratë. Me siguru që ka siguru normal, produksioni edhe televizioni. Unë juve falendërej shumë, ti ki marrë një rol me lume mu, që ndresa ka marrë një ditë e kësmet që premtova një fest bajramit ati shka më ardhë, ku jeni ju atje, me pak muzikë, me pak humor. Ju përdit jenë. Falem dire qëmë. Shikur së të diruar, unë ju falemderoj me këta dy enjoy, falem dire qëmë që isha pjesë e juja, edhe në pjesën e parë edhe në pjesën e dytë, dhorë zoti kjo emision letkaj e honë dhe letkaj e të qatë, për arsysë se është ndër emisionet zgjohu, me emërtimin zgjohu, që japë shumë dashni, japë shumë pozitivitet, edhe japë një anë që nuk e keni pa në për emisionet tjera, kështu që kalofshi mirë, falem dire qëmë. Sa shumë emocione, lumturi, dashuri, pra duhet sikur që qëndrimi dhe qëndresa janë persona me aftësi të veçanta, por që vazhdimisht nuk e kursin dashurin e tyre për gjithë njerëzit, dashuri që burën nga zemrat e tyre të bardha, dhe ku njëkusisht janë shembulli më i mirë se si duhet të dhurojmë dashuri pa kushte, por një falënderim i veçantë shkon edhe për klubin Dëshira, të cilët po bëjnë një punë të mrekullueshme me ta. Ana, faleminderit shumë për gjitha ato emocione që dërgove. Uroj ne që të kemi sa më shumë njerëz si ty. Faleminderit shumë juve. Po më pëlqen emisioni që i pa dy pjesë. Pjesën e parë folëm për dashuritë, ato ndjenjat edhe emocionet tona, kush na mungon edhe sfidat tona, edhe ajo është një dashuri në vete. Edhe mandej më nderut shumë me këtë pjesën me dy enjoy që din me dhon dashni, domethënë se kështu ishim kanë shumica, domethënë Kosova kishme qenë shumë në paqe. Një mesazh për të gjithë, duni sa më shumë, është pa parë, domethënë sa më shumë pozitiv. Është për të mirën tonë personale, po në momentin që ti jap dashuri, mandenaj kjo dashuri është si e hotspoti, dhe më thonë, hapet si valla, apëtën. Kështu që sa ma shumë dashni, pa para është për një jetë matë mirë. Sa ma shumë dashuri, pra dhe unë jam i bindu që gjithë shka shkon për mrekulli. Ato ku mbizotëron dashuria, nuk ka vend ma për gjerat këshia. Ato ku ka dashuri, bon, nësi në dy veta, bon tre. Nësi në tre, bon... Që që falim dirit shumë njëve për ftesën, shumë edhe juve. Shumë respekt. Dhe atër të ndëruar shikus, arritëm të këfundi i këti emisioni, por on asë një herë nuk e mbyrë emisionin, pa falim ndëruar atë më të miret, ekipen e këti emisionit, të cilët vazhdimish po punojnë vetëm për të servuar juve gjërat mira e të bukra. Pra, mos harroni sa më shumë dashuroni, sepse është e vetëm një gjë që kemi mësë shumë të nevojësat. On ju përshëndes, shihemi në javën tjetër.